Festivali mbar kombëtar i komedis Kokofest ka ulur si parin brëmje nesër shtunës në qytetin e Korçës. Edicioni i tretë i tij mikpriti nën trupa teatrore nga Shqipëria, por edhe tri të tjera nga Kosova dhe Mali i Zi. Natyrisht edhe teatri Mingjeni nuk do të mungonte në këtë eveniment të rëndësishëm, duke u prezantuar me veprën Danimarka Tokajon të regjisorit Stefan Çapaliku. Emrat më të rëndësishëm të skenës, por edhe të ekranit shqiptar, ishin pjesëmarrës dhe të ftuar deri në festivalin e organizuar në Korçë. Teatri Mingjeni si edhe në evente të tjera në Kokofest Rëmbeu 2000, me kështu aktoria mirë njohur Rita Gjeka u shpall si aktoria më e mirë në rolet e dyta, ndërkohë Nikolin Ferketa u shpall nga juria e përbër nga emra të njohur të skenës shqiptare dhe ekranit shqiptar si aktori më i mirë i ri i festivalit. Janë dy çmime domethënëse që tregojnë shumë për të tashmen dhe të ardhmen e sigurt të teatrit në qytetin më të madh verior.